Lazar Matia është kryetari i ri i shoqatës rajonale të futbollit në Shkodër. Ai doli fituesi garës përballë Kujtim Shabës me rezultatin 15-8, ku 23 anëtar ishin të pranishëm nga 24 me të drejtë vote. Mbledhja nisi me debate në mjediset e stadiumit Loro Buriçi, pasi kandidati Shaba kundërshtoi nxjerrjen jashtë medjave, por kryetari në detyrë Armando Cungui bëri të qartë rregulloren dhe se procesi është plotësisht i filmuar. Nuk ka mediat me dialosh. Gjë më bukur është transparent mediat janë para tonë. Keni videon e asaj? Jas dona që me lot federat. Çka doni me bëj? Vitin e tëna. Po ja, po s'ka mediat me dialosh. Ju lutem. Media s'ka me dialosh. Një listë ka pas, një listë është, një listë ka edhe prej kohës zot një ja din shumë mirë këtë listë. Mos i ka komunikuar me gjithë shoqatat personalisht. Kjo që nuk ka asgjë për të mshëjtu. Mo të hallni gjithë fort të mënojash, por gjithçka është në letër e verifikueshme dhe akuzat i vijoj edhe jashtë në mbyllje të garës kandidati humbës. Vet i numrojnë, vet votojnë, vet japin urna, ishtu e dona na, ti s'ke dojt me vol, unë nuk e di. Edhe në Berhoç, gjyq, kur kishku në gjyq, vote në Berhoç, ke pas dojt. A ka gjama pozitive, qërë medjat, me paken medjat, me transmitu edhe direkt, nuk ka nëjse në keqe, ne në tonë shoke e mishë atë, me transmitu e me pa realitetin. Ai procesi ishte i tërkum. Cili dojtë hapi radhës? Hapi radhës do konsultohem me juristat edhe do marrë vendimin. Fituesi garës Lazar Matia, njëherë është presidenti ekipit Vllaznisë së Femrave, shprehu habi për pretendimet, ndërsa tha se në mbylljet votimit, rivali e uroj, a i shpalosi edhe objektiva që do të ketë në këtë detyrë të re. Zgjedhjet ishin mjaft transparente, po nuk e çudi që kundërshtari nuk e pranoi, por si për në votim ai muroi për fitoren. Mendoj që ishin zgjedhjet më transparente të mundshme që mu ba, gjithçka ishte korrekte. Morën pjesë gjithë votuesit, por rezultati nuk është kryesoria. Kryesoria është që ne të bashkëpunojmë me gjitha shoqatat, të rrisim cilësinë sportive, të rrisim numrin e fëmijëve që merren me sport, si goca ashtu edhe çuna, që të kemi sa më shumë futbollista të ramë. Kjo është edhe qëllimi jonë kryesor. Por ajo që është më kryesoria, që është nevojë imediate, është ndërhyrja në infrastrukturë, sepse ka shumë probleme. Me ndryshimet e reja, kjo shoqatë do të ketë 3 delegat: Lazar Matia, Alfred Pietri dhe Edi Martini.